Kanali i rrugës së Arbrit, i mbushur me ujë të ndenjura dhe bregu plot me plera, kjo është një prej pamjeve të sjella nga filmimet e banorëve të zonës në redaksinë e televizionit Adrianet. Është një zonë ku është premtuar shumë, sidomos të fushatat e shumta që janë zhvilluar, por asgjë nuk është bërë. Plerat flenë anash kanalit, duke formuar deri shtresa. Tashti në kohë të nxehtë, nëzet, aroma e rëndë është denigruese për një jetë normale dhe mushonja sidomos mbrëmjeve flasin për cilësi një ashtë standarteve të kushteve higjeno-sanitare, ku jetojnë banorët e ishkënedës në Durrës. Ndërkohë në funksion të pami që po paraqesim, edhe kanali shkëthyrë një mbledhës të fshet, plerash, pas imbeturinët që bije në të, mbulon nga ujë ndenjur dhe përveç se kalbzohen me të gjitha pasojë që sjell ky kalbzim i lëndëve të ndryshme, bllokon dhe ujët që të lëvizin lirëshëm. Kanali është pastruar duke kryer një punim pa përgjësi dhe është rikthyer shumë shpejt në gjendin që ishte nga mushja me plera, por ujët janë të ndenjura të palëvizshme, sikur duan ta kthejnë zonën në origjinën e dikurshme kënëtore. Premtimet janë harruar. Në një vëzhgim të disa kohë më parë kemi konstatuar shumë problematika, për të cilët askush nuk e ka vrarë mendjen. Banorët u ankuan pasi kanë dalë nga një vit përmbyty shtrënda si asnjëherë më parë, dhe kur lekët e shpenzuara kanë qenë të shumta por të paefektshme. Tu shkoqjet e zonë me Torina, gjithë kanalet e ujneve të zeza i kanë marrë nga lagjia që i kanë bërë nga hyrja këtu, edhe janë prinë karrijet deri në fund, gjitha janë grumbulluar këtu. Po kur ka shire shumë, çfarë ju ndodh? Muhit kanali me ujë, se blokohet atje, fren edhe këto kanali gjera, fren edhe banjët, se s'ka nga dojnë, ka t'i poshte, s'ka ka i për cilë. Kështu që, me nërë me thënë, atër se si nuk do të me thënë. Unë kam, jo shumë vite, 10 vjetë që banoj këtu, një lagjë këtu, por nuk kam pa njëherë muhit me ujë shikë të vitë. Nuk e di si është problemi, apo në hidrovojt, asë ponojnë si që anodhë nuk e di. Që nga këto intervista asgjë nuk kanë ndryshuar, vetëm plerat duket se janë shtuar ndjeshëm.